إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن أصدق الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد vazhdojmë me përfundime tjera të vdekjes që llogariten si të mira, e çka pa dyshim se është si harri që është myshde, edhe është ngushëllim për gjallit për të afërmit atij të vdekurit. Se ti kur e din se po shkon në vend të mirë, nuk ka vend për mërzi pastaj. Sikur shembull përpara 90-tat, kur plasi lufta në Bosnjë e në Kroaci, edhe mërshin në ushtrim me shku prej këtuhit, edhe i dërgojshin drejt në luftë, edhe shumë kanë ikë. Shkojshin shumica që kanë dëgjojshon e kështu në Gjermani, edhe ka pas raste thojshin në një hangar, në diçka një hapësirë të madhe, emigrant prej 4 botës, lloj afrikani, lloj e kur tregoj ke për shembull po flet, jam vendos këtu, jem 5-60 vjet, 70 vjet, e po i tregon gjendjen, rrethonat jo të volitshme, jo të mira, ja ka shtu mërzin. Po ka pas raste, aleikum selam, ka pas raste kur thot qysh nuk e dim, po ka roni banes. Edhe tash kur po din kushtet e mira i ka, atëherë po ja hjek mërzin këtina. Edhe këtu tash, na nuk e dim, nuk kem informata na se ajo vetëm me shpallje. Se si është tu e kalu, çfarë gjendje është në varr, çfarë përjetimi, folëm na ndoket e patëm të pramëtën, shembullin krahasim me ëndër. Nëse dikush e këshyr, njeriu është në ëndër, do të bën lëvizje ose dikush rënkon ose gjë zëra të ndryshme, edhe përfundon se është ndonjë ankth. Ai tash me ato ndjenjat vetë ku më ditë ku është ai. Ama me to fizikisht para teje, ti në shtras po e sheh. I shtrit është, nuk ka shku kërkon. A kështu me ndjenjat tina në gjumë, një Allah e din ku është ai. Nëse ma vonë tregur gjë tregon. Isha këtu, bona këtu me këto najte, me ato najte, ai kështu ai ashtu, atë është se ai s'ka lëviz. Përveç teje dhe atij askush tjetër nuk ka pas. Edhe nuk ka sqarime, qysh e sqaron, çfarë gjendje është ai? Si futet në ëndër njeriu? Qysh e shpjegon? Ëndër shem, në pedi që po shoh. A ki sqarime te shkencore? Nuk ka. Pse po lyp prej me që tash, as më por ky tjetër botash. Tjetër botë është. Edhe ishta me thonë se ato në cilat rrethona është, çka është duke përjetuaj, nuk e dimna. Pse shpalla nuk na vjen neve. Por, për afërsisht e dim çka e patëm hadithet, të sakta, mbas përfundimit. Përfundimi i mirë, në çfarë rrethone po vdesaj. Nëse janë prej këtyre çka i numërum, edhe disa do t'i numërojmë tash, atëherë, elhamdulillah, përfundimi i mirë, rrjedhimisht, është në gjendje në vend të mirë është. A me hap vorin, vori është varr. Nuk i ndryshojnë dimensionet. Por për diken ngushtohet, për diken zgjerohet. A ti kështu me këshiqu, si materje, në aspektin fizik, as 1 milimetër nuk lëviz. Pa nuk ka mundësi me tregu se kur zgjohet në mëngjes ta tregon ëndrrën, ama ky nuk mundet me ardh tashmë, mur fund.
Shkojnë, nuk ka kthim rapa për ato. Ka vdekaj. E kështu duhet me na shku menda me bu këtë krahasim, edhe me u dhunë përgjigjen, sepse për gjithçka njeriu e ka përgjigjen krejt afër vetes. Shumë lehtë është. Por mjekullira vjen prej shejtanit, që mos me gjetë të vërtetën hakun. A shumë lehtë është, thjesht është. Shumë thjesht. Sqarom atë këto, për ëndër unë ta sqaroj këto. Me hap vorën aja aty është. Dimensionet e varrit nuk kanë ndryshuar. Në rregull. Edhe kjo aty është. Para ti, ose pranë teje, shembull, burrë gru, se për ndryshe tjertë nuk bën. Krejt pak po dal, po hapin një klop, po dal prej teme. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, muru auladukum bis-salah wa hum abna'u sab', i urdhroni fëmijët me fal namaz kur t'i mbushin 7 vjet. Vetëm me gojë. Me dorë nuk guxon me prek. Wa adribuhum wa hum abna'u 10. I goditni, po dënim ekzemplar. Dënim është edukativ, përmirësues. Nuk guxon me prek në kokë, edhe dyta nuk guxon me lun shenja. Nuk më shkaktu dhimbje. Më me tregu se me namaz nuk ka hajgar, nuk ka talë, dush mu farë, pa tjetër. Edhe po përfundon në hadithi, fariku me dagjeahum, kur ti mbush 10 vjet, i ndani shtretrit. Jo vlla me motër, o vlla me vlla, motër me motër, nërni mboles nuk bon me fjet, kur ti mbushin 10. Pra, po e mbylli klapën, po kthejem, burë e gru që aty janë, afër njëri tjetrit. Në gjumë janë. Ku kom shkune, më nëgjës të regon. Isha këtu, isha atje të regon. O ma s'ka ljoviz, pranë te e kun. A ndjenë, do një thot ku, si për një meni. Me do një andra kështu, qarta, shumë qarta. E shë krejt ambientin shumë qartë e shë. Personin shumë qartë, edhe pse ka vdek. Ata që të shojnë pejgamberin selam, Allah në mund soft. Veç me këtë iman as zërë është me pa. 4-7.000 thuhet për Imam Ahmedin, një natë mos me pa ndër pejgamberin selam, dyshoj në imanin tem. Këto më në krasim. Edhe aty është pranë teje, s'po ljoviz. Po me ndjena, çfarë ndjena është? Çfarë dimensioni është ai, Allahu alem. Nuk ka qarime. Kur s'ka me mujt me sqaru. Ku ka shku shpirti i ti? Nuk dim. E dim se ka dal shpirti. Në moment kur të hynë në gjumë, kur e ka plën gjumi, qatë moment del shpirti. E ka në vendin, a ku të bon, Allahu alem. S'na ka të regu Allah. Përgjithsi për shpirtin, s'na ka të regu. Edhe për gjatë gjumit, s'ka ndodh me shpirtin, nuk na ka të regu Allah subhanahu wa ta'ala. O ma utitu min e ilmi illa kalila. O ju njerëz, pa marë parasysh, qëfar pregaditje ka, sa ka njohuri njeriu. Përgjithsi, krejt njerëzit, pak ju është dhënë juve dituri për shpirtin. Pak keni informata. Në trup tonë është nuk e shë. Vetëm njerë eshe, vetëm njerë ki me pa. Momentet shkurta para se me vdek. Tu e dal, tu e dal. Po dul shpirti, së mush me u kazu këtyne që u shë duke. Qëfar forme, qka ke? E po më qëtë muaj pytje. Po ma konkret. Alo ma. Qyshin ngushtohet vari, ose që knusin për e marë. Shumica, se di s'kom lezush, s'kom këshyr me informu. A krejt shtaz, bota shtazore, e ndjen tërmetin disa orë për para, a vetëm disa të saktum. Po na intereson knusi. Kur këndon knusi, thot pejgamberi alayhis salam, thunë elhamdullah se ka pa me lasë. Qysh e shë. Ti mere,
jo ti me sy tu, edhe mojen në krah, pranë vetës, por merri çdo formë, çdo lloj të kamerave. Kamerat natës, infrat, me rezi infrat kuq, çfarë dush merri kamerat. Edhe prit incizo, kur të kënon knusi, këqyr incizime a ka rog diçka. A ki incizu doni me lase, jo. Knu e qysh peshe, kallëzom ti mu qysh po ndjen tërmetin, knusi, e ti me gjithë ato instrumente, profesora, doktora, s'muni me dit kur ka me më bo tërmet. Nëse ti më tregon këto, edhe unë e tregoj qysh e ka po me lase. S'ka nuk dit, pa dhe kjo nuk dit. As ma par kjo nuk dit. Se këta është po folin për një ligj të botës metafizike. Ati s'po dim për një ligj botës fizike. I thiru një. Fakultetin, magistratur, ke doktoru, ke hulumtu, shkencësar, edhe s'po munësh me ditë se kur ka me ndo tërmeti. Pse? Allah ta ka mbyll këtë derë. S'ki me pas mundësi. Knusit ja ka mundësu. Edhe këto me ditë, edhe me losin me pa. Kjo shumë thjeshtë është. Pra po vazhdojmë me lloje tjera në cilat rrethona cilat ka vdek një rrugë se mbas të haditheve vërtetot se është përfundim i mirë. E 11 edhe 12. E 11 thot ai cili vdes digjet në zjarë. Edhe kjo është shahid. Edhe ky ke i 11, 12, ai cili vdes nga pleuritisi, ndezë mushkrive, ose pleviti. Tu o bazu në hadithin nga Gjabir ibn Atik, i cili thot, shuhedau sebatun, siwa al-qatl fi sebilillah. Shahidat janë 7, përveç ai cili vdes në luftë. Kështu shahid, i cili ka benefite tjera hala. Ta tjerët nuk i kanë sikur ky. Dy ma kryesoret, në atë moment, me njëherë, i vinë hyrijet, edhe kam ndërmjetësu për vosheva për 70 vetë të familjes. Këta tjertë nuk e kanë këtë mundësi. Do të vjen pas e lara gjenazës, këtyne në luft, shejtë që është, nuk i latë gjenazja, nuk që finosët. Këta tjertë po. Po thot pejgamberi Ali Shalatu Selam, inna Allah kad ebka a ejrehu ala kadri nijetihi. Ma të oddune e shahade, thot, Allah është përblen si pas njetit, si pas qëllimit. Te ju po i pyjtë sahabet, kënd e logarit në ju si shahid, te ju kush është shahid? Ata kanë thonë, kalu el katile fi sebilillah, ai cili vritet në luft, rrugë të Allah duke luftu. Thot i dërguar e s.a.s. Atëherë numri vogël të koka? E shahadetu sebun, si va katli fi sebilillah. Po kjo po përveç sojon edhe 7. Shatë grupe tjerë, edhe atëjon shahida. El mat'unu shahidun. Ai cili vdes nga epidemia, nga murtaja, është shahid. El garak shahid, ai cili mbytet në ujë, është shahid. O sahibu dhatil gjemb shahidun, ai cili vdes, pra kjo ketash, nga ndezja ka dhe mushkrive, pleviti është shahid. Wal mabtunu shahidun, ai cili vdes nga smundit e barkut është shahid. O sahibu al-hariqi shahid, ai cili digjet në zjarë
është shahid. Walladhi yamutu tahta al-hadmi shahid, ai cili nën gërmadha vdes, tërmet ose që tash ka po ndodh. Ai dy fish tash edhe shahid, kështu inshallah në Gaza. Me këto rënime, me këto. Edhe wal mar'atu tamutu bi jum'in shahid. Jam. Edhe gruaja e cila vdes me bar, jo gjatë lindjes. Po gruaja prej çfarë do smundje vdes e është shtatzane. Pra xhamat. Aludote gruaja edhe frytin bark. Edhe ajo është shahid. Këto e përforcon edhe hadithi tjetër, el mejjitu min dhati l-gjembi shahidun. I vdekuri, i cili vdes nga pleviti, ndeze mushkrish, ose pleuritisi, ai është shahid. Tash ka ju po tregon senedin kush që hadithi është i vërtet, na këto nuk po ndalemi. As si përpara gjatë krejt këtyre derse nuk do ndalemi me tregu kush prej kujna, vetëm hadithi në sahiha, përmend kush i transmeton, edhe me ato mjaftohemi. Pra këto transmeton Ahmedi, edhe Maliku, Ebu Daudi, Nesaiu, Ibn Majah, Ibn Hibani, Hakimi, edhe Ahmedi tham. Tremdhet, el mautu bida es-sil. Ai cili vdes nga tuberkuloza. El qatlu fi sabilillahi shahadatun, wa nufasau shahadatun, wal haraq shahadatun, wal gariqu shahadatun, was sillu shahadatun, wal batnu shahadatun. Ai cili vritet në rrugë të Allahut në luftë, është duke luftu, është shahid. Lehona është shahide nëse vdes, pro gjatë lidjes tash, ajo ke, para kësaj, me barë, shtatzane. Ai cili digjet në zjarë, është shahid. Ai cili mbytet në ujë, është shahid. Nga tuberkuloza, i cili vdes, është shahid. Edhe nga smundjet të barkut, edhe ajo është shahid. Taberaniu e transmeton këtë hadith. 14 الموت في سبيل الدفاع عن المال المراد غصبه. Ai cili vdes duke mbrojt pasurinë e vet. Gasp është grabitje, nuk është vjedhje, për dini dallimin. Vjedhje, dë vjedh, ti pa e ditë se po e vjedh. A grabitje, kështu me dhunë ta merë, me zërë ta merë. Të kërcënohet edhe ta merë. A vjedhje me hajni. Grabitje o tjetër, hajni o tjetër. Fshehurazi është hajnia. A ky nuk përshef bashkë i qare, nëzirë harmën edhe qiti paret, ose dukatin, ose. A ky jo kështu, po më shef pa diti, me mjeshtrit të ti merë. Thot pejgamberi s.a.s. e kjo duke u bazu në këto hadithe. Men qutila dune malihi, kush vritet duke rujt pasurinë e tij, ai është shahid. Në transmetim, men uride maluhu bi gajri haqqi, fe qatele, fe qutil, fe huwa shahidun. Ai i cili, të cilit dojnë me amar pasurin, e kë e mbron fizikisht, edhe vritet, tash ka përleshe aty, nuk ja jap. Po ai munot me dhunë tash, e përdor dhunën, edhe ka safyti, përleshe. Nëse vdes, edhe kjo është shahid. Buhariu edhe Muslimi, Abu Daudi e tjerë e transmetojnë këtë hadith. Hadithi tjetër
Nga Abu Huraira, Muslimi transmeton, edhe Nesaiu Ahmedi, thot, gja rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqal, erdh një njeri një burr të i dërguar alayhi salam edhe tha, ja Rasulallah, ra'ayta in jaa rajulun yuridu akhdha mali, o ti pejgamber Allahut, e sheh nëse vjen dikush edhe don me marr pasurinë tëm me dhunë, me forcë. Qal fala tu'tihi malek. Fala tu'tihi malek, mos e jap pasurinë tone. Rejtin qatileni, po nëse me dhunë hynë në përleshjaj, don me marr, qatilhu, përlauja dhe ti mbroju fizikisht. Qal ra'ayta in qatileni, po e shen nëse mytaj, tash përleshja ka, nuk hinë ta pa armë, me armë hinë. Nëse mbret mu, nëse myt, të shahidun, ti e shahid. Qal e ra'aytin qataltuhu, po nëse une e vras ato, wa fi nar, është në xhehenem. Pra tha Muslimi transmeton. Një tjetër hadith, Muhariq radhiyallahu anhu transmeton, thot, erdh një burr, جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام تدرجوا صلى الله عليه وسلم فقال الرجل يأتيني فيريد مالي vjen dikush edhe thot ama pasurin arja çka ki na lyp me dhun قال i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhakirhu billah përkujtoja Allahun ki frikë Allahun kjo është haram çka e ka bën nuk lejohet kështu me radhë. Fa in lam yadhkar, po nëse nuk do, nuk e pranon këshillën, fasta'in alayhi man hawlaka min almuslimin. Thirrë ndim kush është afër te prej muslimanëve. Vërtet thirrë ndim me ardh me ndihmu. Qal po thot, fa in lam yakun hawli ahadun min almuslimin, këse nëse rreth meje nuk ka askush prej muslimanëve, s'ka kërkush. Qal fasta'in alayhi as-sultane. Atër pushtetin, prej pushtetit, kërkon ndim. Qal fe in na'a es-sultanu anni wa ajjale aleje, nëse është larg, jaj, s'ka kota, nuk të pret, me ngoti po me raj, po do me maraj. Qal tha, qatili dune malik lufto për me mbrojt pasurin tonë, për me rujt pasurin tonë, me mbrojt. Hatta tekune min shuhada il akhire, derisa ose je shahid, pra nëse vritesh shahid në akhiret, au temna malek, ose erun pasurin tonë. Pra ose ti ato e vret, ose ty të vret, ose nuk as ti ato, as ai ty, po ik, ose i shkakton plag, ose e eliminon. Pra nuk i kalon as një derë, asni rrethon që me thonë atër jepja, nuk ka me adhun. Këto haroje. Hinë shpe, nuk ka me adhun pasurin. Aj mos më prek, veç mere mos më prek. Ja. Jo aj ty, po ti ato ki me prek. Shor dispozita, shto po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shë krejt edhe të parit edhe dytit. Jam mbyllë krejt dyrt. Këtë hadith dytë e transmeton Nesaiu edhe Ahmedi. 15 الموت في سبيل الدفاع عن الدين ونفس. Edhe 16. Pra, edhe fen, ai cili vdes duke mbrojt fen dhe duke mbrojt veten e tij. Nuk don me grabit, me plaskit, por don me të myt. Men qutila duna malihi fa huwa shahidun. Kush vdes vritet duke e rujt, duke mbrojt pasurinë e tij, është shahid. Men qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Kush vdes vritet duke e mbrojt familjarët, është shahid. Të hynë edhe me mbrojt nderin. Men qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Kush vritet mytet duke e mbrojt fen, është shahid. Men qutila duna damihi fa huwa shahidun. Kush vritet duke mbrojt vetën, gjakun e tij,
edhe ajo është shahid. Ebu Daudi, Nesai, Tirmidhiu, Ahmedi e transmetojnë. Edhe hadithi tjetër, men qutila dune madhlemetihi fa huwa shahidun. Kush vdes, vritet duke padrejtësisht, duke i bu zullum dikush, edhe ajo është shahid. Këto Nesaiu e transmeton. Edhe Ahmedi. 17, ai cili vdes në roje, pra kanë dalë muslimant në luftë, edhe dikush duhet roje me. Edhe vritet në roje. Edhe ky është shahid. Po ky ka hala shumë, hiç pa vdek, hiç pa u vra, ka shumë shpërblime. Ribatu yawmin wa lejletin khairun min siyami shahrin wa qiyamih. وإن مات جرى عليه عمله الذي كان يعمله وأجري عليه رزقه وأمن الفتان. الله أكبر. Muslimi, Nesaiu, Tirmidhiu, Hakimi, Ahmedi e transmetojnë nga Salman Farisiu. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai i cili rrin një ditë e një natë roje. Një ditë e një natë. Khajrun, ma e vlerëshme për te është, ma shumë kohë se vape, min siyami shahrin u qiyamihi. Se një muj, ditë ma gjiru, natën me u falë. O qiyamihi, jo si kur na qysh falim teravit, një gjysë ora, një orë, po llogarit krejt natën e ka kalu në namaz. Një muj resht. Çdo ditë resht një muj, po agjeron ditën, natën po falet. Ta natën po kalon në namaz. Ma vleshme, ma sevape ka se kjo nëse rrin roje një ditë ose një natë. Një ditë e një natë. Por nëse vritet wa in mate Gjera Ali amelu alladhi kana ya'malu. Edim in kata ameli ibn Adem, kur vdes i biri Ademit, njeriu i ndërpritën veprat. Vdiq. Pra ai libri veprave mbyllet. Kur regjistrojmë me laçet e dim këto. Këto thuja se rrallë dikush nuk e din. Edhe nëse nuk e beson, kanë dëgju. I kem 2 melaçe të cilat regjistrojnë çdo vepër dhe çdo fjalë. Edhe fjalët regjistrohen. Krau djathtë veprat e fjalë të mira, krau të majt veprat, Allah në rujt ato ndalesat që ajon. Edhe fjalët. Edhe vdes njeriu, mbyllet libri. Po kë i cili ka vdek, është vra, është myt, duke e rujt musliman tjerë, roje po bën. Këtine vazhdojnë sikur se me qana në roje, ai nuk është më roje, ka vdek. Po vazhdojnë në regjistrimi veprave, sikur me qenë. Edhe shtohet atina, pra, edhe se vapet, o mine fetan, edhe është i sigurum prej fetan në kiri me kiri, pra prej sprovës së varit. Nuk e marrin pyetje. Pra e kalon, pa him provim e kalon. Jep këtë provim, pa him provim. Hadithi tjetër, Ebu Daudi transmeton, kullu l-mejjiti juhtemu ala amelihi illa l-murabit. Pra gati, kuptimi nejtë, si kur ai hadithi para prak. Kullu l-mejjiti, gjdo i vdekuri, juhtem ala amelihi, përfundojnë veprat e tij. Momentin kur vdes. Illa l-murabit, me përjashtim ati i cili run, pra ka vdek, është myt, duke bu roje, duke i rujt. Fa innehu yanmu lahu ameluhu ila yawm al-qiyamah. Atina i shtohen vepra deri në kiamet.
është janë mu në ma diçka që ka shtohet. Nuk është të sasi, po vetëm vazhdimisht shtohet. U ju emmenu min fetani l'kabër. Edhe sigurohet, është i mbrojtun, është i rujtun nga sprova e varit. Pra sa vlerë të madhe, paska me rujt. Edhe e 18 el mautu ala amelin salihin. Ai cili vdes duke bo vepër të mirë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, من قال لا إله إلا الله ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة. Kush thot la ilaha illallah duke kërku ftyrën e Allahut, pra kënaqësinë e Allahut, ose kur thuhet në ajete hadithe ibtigaa wajhillah, shembull, umatul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah ibtigaa wajhillah wa mirdati. Ata të cilët japin në rrugt të Allahut duke kërku ftyrën e Allahut, pra Allah na bëhet prej tyre, me kom prej atyre të cilët e shohin Allahun. Kush e sheh Allahun? Xhenetlia. Nuk po thotë Allah bën për xhenetlive, po bën për atyre të cilët ty të shohin. Në xhenet është, xhenemi smun me pa. Edhe vdes duke thonë këtë fjalë e patëm hadithet, se fjala e fundit është la ilaha illallah, dekhal xhennet do të hyjë në xhennet. U men sama yawman ibtigaa wajhi Allah khutima lahu biha dekhal xhennet. Ai i cili agjiron për hir të Allahut, pra duke dëshiruar ftyrën e Allahut, e morëm vesh çka ke me dëshiruar ftyrën e Allahut, me pa ftyrën e Allahut në xhenet, edhe vdes gjatë agjerimit, do të hyjë në xhenet. Men tasaddaqa bi sadaqatin ibtigaa wajhi Allah khutima lahu biha dakhala al-janna. Kush vdes, kush jep sadaka, duke kërkuar ftyrën e Allahut, dhe vdes gjatë kësaj vepre, do të hyjë edhe ai do të hyjë në xhenet. Tash prej kësaj na marrim vesh çdo vepër e mirë me të cilën përfundon njeriu jetën e tij, duke bën ndonjë vepër të mirë, duke fal, nuk u përmend namazi, çka u përmendën? Agjerimi, sadakaja, edhe fillim ke la ilaha illallah. Po pa dyshim, haxhi është transmetimi Buhariu është që ka ra prej devës edhe e ka shkel devja, sahabijun, edhe ka vdek. Edhe u leb mos e qefinosni ato ihramet petkat që i ka, me ato e varosim edhe ju ba thumu lebjen, do të rinjallët duke thonë lebejk, Allahumma lebejk, në xhenetli. Haxhin tu e bo, namaz tu e fal, çfarë do vepre të mirë nëse bën, duke bo veprën e mirë nëse vdes, bi idhnillah është xhenetli. Sot në fund për krejt shahida një vërejtit e nbi Albani, duke u bazu të kapitulli 77 i librit të gjatë Buhariu. Qyshe ka emërtu titullin, bab la yuqal fulanun shahidun, nuk bon me thonë filani o shahid. Pro qysh, insha Allah o shahid. Pse nuk ja dim njetin. Edhe këtu tash e ka regjistru, e kom tërgu suarë, ka dhënë se la ky Siluan çka ka bëu, çysh ka luftu ky. Luft, filoni. Po me në ehlinar, është prej xhenemlive. Na nuk e dim për çka. Dhe thot në nër kapitull, para se me fillu hadithet, Ebu Hurajra thot se pejgamberi sallallahu ka thonë, Allahu alimu bimen yujahidu fi sabilillah, fi sabili. Allahu alimu bimen yuklamu fi sabilihi. Allahu alem, Allah e din kush lufton për hir të Allahut. Allah e din kush lufton, kush plagoset për hir të Allahut. Na nuk e dim. Nuk e dim
pse ka do netin, për çka? Edhe tash unë moti kom thonë mbas këtij, bashkë kësaj fjale, tu përshahit, përgjithësi njeriu nuk mundesh, nuk guxon me thonë njeri i mirë, inshallah i mirë. Pse atë të mirën nuk e dim pse po e bën. Atë keqit i keq. Se mund ndodh ky i mirë vepra të mira bën për me lavdru. Shumë reale është kjo. Shumë vetë bin këtë provim. Po, kur kush nuk ran me thënë, bravo bre çfarë rëndësoni i mirë. Po, bravo, çfarë hajni i mirë tek oke. Për lavdrim. E keqja nuk lavdrohet. E mira lavdrohet. E ka qef mu lavdru njeriu, mu ndodh atë mirën e bon për me lavdru. I keqi, po du me thonë, eliminohet me njerë, bjen. E i miri duhet me testu. Na nuk jem ata cilë të testojnë. Allah e din zemrat e njerëzve. Allah alem pse po bon miraj. Pse shkon xhami. Ka ndodh, ka pas raste. Don me lyp qikën, a baba qikës falet, po shkojnë xhami deri sa ja ka lyp mu martu, ose ka mujt, ose s'ka mujt, shembull. Ose për me him pun, mu jafru dikujna, e kështu me radhë. Ama i keqi, nuk e bën të keqin për mu lavdru. Nuk ka logjik mu lavdru. Mu krenuaj i keqi. Me mogër, nuk bojnë veprat këqija gara. Veprat mira bojnë gara. Kush po ja kalon tjetrit. Edhe për këtë shkak pra thot Buhariu bab, la yuqalu fulanun shahidun. Nuk thuhet kapitull, nuk thuhet filani është shahid. Inshallah shahid, nuk dihet. Edhe poshtë me njëherë, kjo tash pa senet. Ka shumë kështu hadithet Buhariut pa senet. Me njërë në kapitull. Kale Ebu Hureyre, anë nebi a.s. Transmeton Ebu Hureyre nga pejgamberi s.a.s. Allahu alem, kush lufton për hir ti. Allahu alem, kush plagosët për hir ti. Fi sebilihi, në rrugë të ti, të Allahut. Allahu alem. Kështu po thot pejgamberi s.a.s. Pa dyshim se këtu në të sakta të vërteta këtu hadithe. Ose ka në vende tjerë, libra tjera, ose në kapituj tjerë është me senet plot. E shumë, mes tjera është edhe kështu, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të vjen një kohë ku do t'i lejojnë, do t'i bojnë halal, 4 gjana. Mundafshin, pijet alkoholike, instrumentet muzikore, muzikën, edhe zinan. Edhe kujna si ka pëlqy, edhe të kjo është pa, nuk e ka zinxhirin transmetuzve, pa senet, se më njerë është. Po kjo është e vërtet, pa kur farë dyshime. Se ka thonë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alim, sallallahu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin edhe juve.